Përshëndetje, sot takimin e kemi duke nisur me siglën tonë modeste, por do këndojmë pak ndryshe, sepse kishim dasëm Princi Leka dhe Blerta Celibashi, u martuan, patën një fejes, një martes të gjitha në një vend, ne madje kemi edhe një video ekskluzive të puthjes së tyre. Po më parë, sonte kemi dasëm të gjithë po festojmë, Princin edhe Blertën, ne po i martojmë. Ndiqni videon ekskluzive për Olti Curi TV në YouTube, njëkohësisht dhe të gjithë komentin që kemi për këtë ceremoni kaq të veçantë. Okej? Bëni subscribe tu dhe puthje. Të trashëgohet çifti. Ndjekim tani videon e plot. Voila, sigla shkoi me sukses për të kthyer tani tek disa informacione, sepse pikërisht dje të shtunën në datën 11 është bërë një ceremoni në darkë, një fejes si në kohët e vjetra. Dikur bësh fejesa me shumë zhurmë, bombastike, ndroheshin nishane gjëra tilla si këto, dhe më pas një martesë e madhe, kështu e bënë shqiptarët. Tani janë zvogluar gjërat, janë shpejtuar dhe bëhet vetëm dasma ceremoniale. Jo, Princi Leka dhe Blerta Celibashi kanë vendosur që fejesën e tyre ta bëjmë bombastike. Është një gjë e vogël, e mbledhur, por me miq më të afërt të zemrës. Bombastike sepse vendi ku e kanë bërë është një vend ekskluziv dhe një nga resortet më të shtrenjtë në Shqipëri. Po flasim për një histori shumë të përfolur, të bërë publike rreth një vit e gjysmë, mos u gabofsha më parë, sepse ka qenë pikërisht rreth datës 15 janar 2024, kur Elia Zaria, gruaja e parë e Princit Leka, ka kërkuar divorcin nga Princi. Dhe më pas, janë të gjitha historitë, të gjitha dyshimet, sqarimet, komentet, gjërat, edhe vetë e fejuara e Princit, fotografja Blerta Celibashi ka dashur të sqarojë ca gjëra në intervistat e saj në daljet publike, edhe tek Arbana Osmani në podcast, për të thënë se nuk isha unë ajo që hyra mes çiftit, edhe Princi Leka e pohoi se kriza ka qenë në çift dhe ishim si mysafir në një shtëpi të përbashkët me Elian. Princi Leka, 26 mars 1982, datindja është 43 vjeç, ka qenë i martuar me Elia Zarian dhe ka një vajzë të vogël, 5 vjeçare, Geraldina quhet. Prej pak kohësh, Princi është lidhur me Blerta Celibashin. Blerta është një fotografe, është shumë e njohur mes rrethit të fotografëve, një nga më të mirat që ka Shqipëria. Blerta Celibashi është rreth moshës, mos u gabofsha, 26-27 vjeçare. Dhe pikërisht në të shtunën me datën 11 tetor, ata vendosën që të bëjnë një ceremoni të ngushtë familjare për të shpallur fejesën e tyre e për të bashkuar njerëzit e zemrës. Njerëz që vinë nga pak nga miqësia dhe familja. Në një dasëm të blinduar nuk kemi ende asnjë informacion, asnjë foto, asnjë video, por një dasëm që merr shumë vëmendje, sidomos mbas rrëfimit që Princi dhe Blerta Celibashi, duket si një mbiemër, po Princ Leka dhe Blerta Celibashi, dhanë për podcastin e Arbanës, duke treguar dhe pozicionin e tyre në lidhje me komentet që kanë marrë në publik, duke qenë personazhe të famshëm dhe Princi Leka, dhe Elia Zaria, gruaja e parë, dhe Blerta Celibashi, për sa i përket kësaj treshe, u fol shumë dhe u paragjykua shumë, sidomos Blerta, duke thënë se ti isha ajo që hyre mes çiftit, dhe Blerta gjithmonë ka ruajtur pozicionin e saj, duke e thënë që jo, nuk ishte e vërtet kjo që komentojnë njerëzit, është një thashë femnaj telenovelash. Princi dhe Blerta janë 16 vite diferencë me njëri tjetrin, po fejohen zyrtarisht në një ceremoni familjare për të bërë të kënaqur dhe familjet, edhe pse prej kohësh ne i shikojmë me njëri tjetrin gjithmonë së bashku, edhe në pritje zyrtare, po edhe në casual, gjatë lëvizjeve të tyre në Tiranë, apo në vende ku shqiptarët e kanë mjaft të lehtë për t'i dalluar. Por tani kanë vendosur që të vendosin unazat e fejesës dhe të kenë një ceremoni të mirë thjellët. Ceremonia është vendosur nga të dy për të qenë në një vend që do të bëjë këtë ceremoni të paharrueshme, sepse
Jo të gjithë kanë mundësin, jo të gjithë kanë kushtet, por edhe jo të gjithë kanë xhepin për të martuar në një vend të tillë siç është në jug, perla e jugut, një nga perlat e jugut, po flasim për një plazh ekskluziv, të bardhë, shumë të fotografuar, vdes Dua Lipa për atë vend, vdesin vipat e tjerë për Kep Merlin. Po, sepse Princi Leka dhe Blerta Celibashi kanë vendosur që fejesën e tyre ta bëjnë alla grande, si njishat, pikërisht të Kep Merli në këtë vend ekskluziv të Bregdetit të Sarandës, një nga resortet më të shtrenjtë në Shqipëri. Të pranishëm, siç thash, do të kenë një rreth i ngushtë njerëzish, sepse duan që çdo gjë të jetë fest, po të jetë fest vetëm për barkun e shënmërisë, thuhet një herë një kohë, pra apo rrethin e ngushtë. Dhe do të jenë jo më shumë e jo më pak se rreth 62 persona. Nuk do të ketë një band që do të shpërthejë muzika me këngëtarë që ndrojnë njëri tjetrin dhe që duket ceremonia ndonjëherë sikur nuk është fejes, po sikur është festival. Jo, nuk ka. Kanë zgjedhur një DJ që do të luajë muzikën sipas rastit që do të jetë atje, sipas ritmit të muhabetit. Nuk ka asnjë VIP apo personazhe siç priten zakonisht, sepse jo pak të njohur janë edhe ata të dy, edhe Princi edhe Blerta, por personazhe shumë të njohur nuk do të ketë, edhe do të jetë një rreth i ngushtë, pra miq edhe njerëzish të zemrës. S'do të ketë as personazhe VIP nga bota e ekranit, showbizit apo artit, po ashtu edhe nga politika e lartë. I vetmi emër i famshëm, jo vetëm se është këngëtare, po sepse ndjekin dhe në Instagram dhe shumë në TikTok, është Orgesa Zaimi. Por, jo, nuk është si VIP aty, po është si kushurire e nuses. Kemi mësuar që Orgesa dhe Blerta Celibashi janë kushurira me njëra tjetrën dhe normalisht që është ftuar pra në këtë ceremoni, në këtë ditë të paruar për Blertën, por edhe për Princin Leka. Orgesa Zaimi është si e ftuar në bashkë të vendit aty, por nuk i dihet nëse do çohet të këndoj apo jo. Sepse e ftuar ishte edhe me dasmën e Cindy Marinës, por në gjitha videot që dolën nuk pushon të Orgesa duke kënduar, nuk e uli Sara perché ti amo e gjithë të këndët e Riki e Poverit. Kështu i kam përshtypjen se një Sara perché ti amo, Orgesa Zaimi do këndoj edhe kjo dasma e kushërirës së saj, Blerta Celibashi me Princin Leka. Pasi ishin shumë të diskutuar dhe daljen e tyre bashkë të fundit publike e kam bërë tek emisionin YouTube i Arbanës, unë mendova personalisht se Blerta dhe Princi Leka, duke di pse, po pyetja që ishte thjesht e drejt për drejt, ora Arbana është aty, mora vesh që Arbana Osmani nuk do të jetë e pranishme në këtë ceremoni, në këtë fejes, që ka vendosur ta bëjnë larg syrit të medjave, larg syrit të paparazëve, larg syrit të portaleve, çifti i përfolur, çifti i Princit Leka edhe i Blerta Celibashit. Nuk dihet nëse Blerta do të ftuar aty koleg fotograf, duke qenë se është një fotograf e njohur, por nëse ka aty fotograf, tani një foto le të na nisin se dreqe e mori, njerëz jemi edhe ne, edhe me zi shpresim raste të tilla si këto. Mirë, kjo ishte mënyra më mirë që ai çift mund të vendoste kapak një herë për gjithmonë asaj telenovele të panevojshme që lindi për lidhjen e tyre, duke qenë gjithmonë mes diskutimeve, gjyqjeve, u publikuan disa video ku Princi Leka akuzonte për dhunë, ndërkohë akuzoi për dhunë dhe nga Alia, të gjithë kemi parë ato video që shpresojnë të zhduken sa më shpejt nga interneti, sepse vajza nesër pas nesër do të rritet dhe nuk është mirë për asnjë fëmijë që të shikojë situata të tilla që janë momentale mes çiftit, mes prindërve. Sidoqoftë, ajo që do mbahet mend do të jetë një ceremoni e bukur dhe në ceremoninë që do të jetë e bukur sepse është super location Kep Merli, edhe koha është fix për këtë, është fillimi i tetorit, kohë fejesash, se dasmat janë shtator më shumë, do të jetë një kujtim shumë i bukur pikërisht për vajzën e vogël Geraldina, e cila do të jetë e pranishme pikërisht në këtë fejes të babait të saj, Princit Leka, me të fejuarën me nusen e re Blerta Celibashi. Çiftit ju urojmë suksese, të trashëgohen.